Pas lajmit se këngëtarja muzikës popullore Maja Aliçka, e cila emrin zyrtar e ka Fat Bardha, ishte dhunuar nga bashkëshorti i saj nga Fieri Arben Ulbirç, ose Arben Shuaibi, ka reaguar ky fundi duke hedhur poshtë të gjithë versionin e servirur si raportim gazetaresk nga disa media online. Gjatë një bisede telefonike me redaksinë e Ora News, biznesmeni Arben Shuaibi thotë se ai prej disa vitesh jeton dhe punon në Itali si arkitekt dhe nuk ka asnjë mundësi të dhunoj fizikisht apo psikologjikisht ish gruan e tij. Sipas tij, si gjatë marrëdhënies së martesës dhe pas martesës, ai kur nuk ka dhunuar apo qoftë të ketë prekur një fije flokut i ish bashkëshortes së tij, Fat Bardha Ulbirç, e cila në Shqipëri njihet me emrin artistik Maja. Biznesmeni tregon se një gjë e tillë nuk ka ndodhur dhe nuk do të ndodhi kurrë, megjithëse këngëtarja Maja e ka përsekutuar me një seri gjyqesh civile në gjykatën e Tiranës për divorcin dhe kujdestarinë e djalit të tyre. Arbeni shton se ish bashkëshortja i bën këto taktika juridike për ta baltosur dhe nxirë para organeve të ligjit në Shqipëri, me qëllim krijimin e pengesave për të takuar djalin dhe mëtej ka si synim të rrëmbej pronësinë e dy vilave luksoze që ndodhen në dy komplekse rezidenciale.